Përshëndetje. Tere, ju falenderoj për pjesëmarrjen. Vlerësova si të rëndësishme për të zhvilluar këtë konferencë shtypi sot në këtë fillim jave, duke vlerësuar se fundjava që lam pas pati disa zhvillime të rëndësishme, të cilat kanë të bëjnë radhba me perspektivën e çeles negociatave në bashkim, me Bashkimin Evropian për vendin ton. Po kështu pata kënaqësinë ta nisja të javë me takimin me ambasadorin Zef Mazi, i emëruar nga qeveria e Republikës Shqipërisë si kryer negociator me Bashkimin Evropian për këtë takim. Jeni i njohur nga komunikimi i zyrës tonë për të gjithë mediat. Sigurisht që nuk do t'u marrë shumë kohë, se e di që të gjithë qytetarët shqiptar janë lodhur në këto 8-9 muaj me Venecian. Por unë kërkoj vetëm 3 minuta për qëndrim nga ju dhe nga gjithë qytetarët që në ndjekin, për të sqaruar edhe njerë përfundimisht si pas Venecias, jo si pas presidentit aktual Ilir Meta, se cilat kanë qënë raportet dhe qëndrimet e presidentit të Republikës të Shqipërisë, zotit Ilir Meta, në raport me kushtetutën, në raport me ligjin dhe në raport me gjukatën kushtetuese. Atëhere, në radhë parë, Komisioni Venecias konfirmoi qartë se shkaku i përplasjes institucionale midis kuvendit dhe presidentit të Republikës ishin veprimet antiligjore të ish-kryetarit të Komisionit të Emrimeve në Drejtësi dhe veçanërisht të mënyrës së dërgimit të listave prej tij. Opinioni qartëson pas një ekuivok se përgjegjësia individuale e ish-kryetarit të KD-s për kohën dhe mënyrën e dërgimit të listave është tërsisht e provuar, sepse ai nuk e diskutoi në mbledhjen plenare me antarët e tjerë të KD-s siç e kërkon ligji. Ja çfarë thuhet në pikën 92 të opinionit të Komisionit të Venecias. Pika 92. Çështja më problematike e shkaktuar nga vendimet e KD-s në vitin 2019 në lidhje me emërimet në gjykatën kushtetuese ka të bëjë me kohën e përcjelljes së listave të renditjes së kandidatëve tek presidenti dhe kuvendi. Kjo, thot Venecia, shkaktoi një incident të rënd procedural. Kjo mënyrë veprimi nuk u diskutua në KD, thot prap Venecia. Çështja e dytë që doja të sqaroja. Komisioni i Venecias konfirmoi se KD ka funksionuar në mënyrë jo transparente dhe përjashtimi i avokatit të popullit nga mbledhjet e KD-s është një veprim antikushtetues. Ja çfarë thot Komisioni i Venecias në pikën 90 të opinionit. Pika 90 sipas Venecias. Për më tepër, KD nuk funksionoi në mënyrë transparente. Transparenca, thot Venecia, është thelbësore për të fituar besimin e publikut në procedurën e emërimit, pra të vetë gjykatës kushtetuese. Megjithatë, thot Venecia, KD shpërthilli praninë e detyrueshme kushtetuese të avokatit të popullit si vëzhgues, qoftë në përzgjedhjen përmes shortit, qoftë edhe në mbledhjet dhe veprimtarinë e KD-s dhe i referohet neneve të kushtetutës. Çështja e tretë që sqarohet nga Venecia. Komisioni Venecias në pikat 96-98 opinionit konfirmoi përfundimisht se veprimet e presidentit jo vetëm që ishin të rësish përputhjen e kushtetutën dhe ligjin, por ato kanë ruajtur kushtetueshmërinë e gjithë procesit të emërimit. Në këto paragraf, Komisioni Venecias konfirmoi të drejtë emërimin nga presidenti të gjyqtares së dytë, pra të zonjës Marsida Xhaferllari, dhe refuzimin e pranimit
të betimit të një kandidate të vetëzgjedhur pas deklarimit përpara një noteri. Ja çfarë thot Komisioni i Venecias në pikat 96, 98 të raportit për këtë çështje. 96. Për më tepër, nëse presidenti do kishte zgjedhur dy kandidat, pra të një pasnjëshëm, kuvendi, një pasnjëshëm e shtovaun, dy kandidat, kuvendi do të dispononte një list me më pak se tre kandidatët, që është dhe numri minimal që parashikon kushtetuta. Përfundimisht, kandidati, thot Venecia, kandidati i zgjedhur nga presidenti, pra për zonjën Gjaferllari, ishte renditur ndër tre të parët nga lista e KD-s, pas së zgjedhjes së kuvendit të kandidatit të tretë të listës. Pra nuk ishte e katërta, po ishte brenda normës së tre kandidatëve. E thot Venecia. 98. Prandaj, thot Venecia, duket e arsyeshme që presidenti refuzoi të pranonte betimin e gjyqtares që pretendon se u emërua automatikisht. Vazhdojmë me çështjen e katërt, edhe të fundit. Në lidhje me ligjin antikushtetues për ndryshimin e procedurës së betimit të gjyqtarit përpara presidentit, Komisioni i Venecias konfirmoi se betimi i gjyqtarit të gjykatës kushtetuese bëhet vetëm përpara presidentit të Republikës. Dhe është parakusht jo vetëm për fillimin e detyrës, por edhe për konfirmimin e legitimitetit të mandatit të gjyqtarit. Komisioni i Venecias, paragrafët 99, 100, të opinionit shprehet se, fillojmë tani sipas Venecias. Venecia thotë, Komisioni i Venecias tekson se në 129 i kushtetutës parashikon që një gjyqtar i gjykatës kushtetuese fillon detyrën e tij të saj pasi të bëj betimin përpara presidentit të Republikës. Në klapa, theksuar fort e ka vënë Venecia. E keni në anglisht. Një detyrim, thot Venecia, i tillë është gjerësisht i përhapur në sistemet kushtetuese, me qëllim që të përcaktoj qartë momentin kur nis ushtrimi i funksionit të gjyqtarit dhe momentin kur konfirmohet legitimiteti i mandatit të ti të saj, thot Venecia. Pra Venecia, vazhdon, kushtetuta shqiptare e bën të qartë se betimi për para presidentit është parakusht për nisjen e ushtrimit të funksionit prapë si pas Venecias. Dhe 100-a, si pas Venecias, si pas mendimit të komisionit, kushtetutshmëria e këti ndryshimi në ligj, është e dyshimt, pasi kushtetuta shprehet qartë se betimi duhet të bëhet për para presidentit për sëri si pas Venecias. Kështu që unë mbajta fjallën, nuk ju mora shumë kohë, sepse raporti është shumë i gjatë, po këto janë 4 pikat më thelbësore që sqarojnë raportin e presidentit të Republikës me kushtetutën, me institucionet e tjera, me ligjin edhe me gjykatën kushtetuese. Erkys Gjendëshe, News 24. Zoti President, majoranca ka bërë të qartë se do të iniciojë ndryshimet kushtetuese pikërisht për sa i përket përfshirjes në ligjet themelore të shtetit të mekanizmit zhbllokues sipas saj për ceremoninë e betimit të kandidatëve të gjykatës kushtetuese. Keni një reagim për të? Faleminderit. Nuk mund të kemi asnjë reagim për të gjithë ata që nuk e kanë lexuar mirë se çfarë thot Komisioni i Venecias për çdo çështje. U mund t'ju mbaja juve orë të tëra fjalime këtu se çfarë thot Komisioni i Venecias, edhe për KD-n, edhe për parlamentin, edhe për shumë aspekte të tjera. Por është shumë e qartë që Komisioni i Venecias i sqaron në mënyrën më të kristalt të gjitha raportet e institucioneve të përfshira në këtë debat për këtë çështje. Nuk ekziston asnjë presje në raportin prej 10 rafaqesh të Komisionit të Venecias që të ketë një vërejtje apo një kritik për presidentin e Republikës. Nuk do doja t'ju lexoja këtu se çfarë thuhet për veprimtarinë e KD-s, të kryetarit të KD-s apo të kuvendit dhe të institucioneve të tjera. Po kështu lidhur me këtë ide,
mund t'ju them se e vetmja ide që unë nuk e kundërshtoj dot moralisht për ndryshime kushtetuese nga ky kuvend, që ka ato probleme të cilat janë renditur nga Venecia edhe në opinionin e përpara një viti, është që vetëm ndryshim kushtetues që unë si president nuk e kundërshtoj dot nga pikpamja morale, është që presidenti të zgjidhet nga populli. Për çështjet e tjera, Venecia e thot qartë se çfarë duhet bërë, kur duhet bërë dhe se në çfarë rrethanash. Zotë president, Fiorella Beleshi, Radio Televizioni Ora. A jeni në komunikim me Këshillin e Emërimit të Drejtësi për emra që keni nisur për vakancat në kushtetuese pasi ka kaluar shumë muaj dhe ende nuk kemi një vlerësim të emrave për vakancat në kushtetuese? Faleminderit. Ju falenderoj shumë që bashkoheni me shqetësimin tim të shprehur para 3 vitesh për mos funksionimin e KED-s, për bllokimin e KED-s. I keni në raport, i keni edhe në raportin para prak të 6 marsit. Nuk do të doja të hyja në komente të tjera, por e kisha detyrim që në 4 minuta të sqaroja disa element shumë të thjesht të raportit final të Komisionit të Venecias. Kjo çështje kur nuk duhet shkonte në Venecia, unë kam thënë këtë publikisht, sepse çështja ka qenë shumë e qartë, kushtetuta jonë ka qenë shumë e qartë, kushtetutën tonë ka shkruar Venecia, aq më tepër për mënyrën se si ndërtohet gjykata kushtetuese. Me i datë unë mund daloja të tjere të shkoni në Venecia, edhe në fund fare duhet të falenderoj raporterët që të reguan integritet të lartë, që i qëndruan bindjeve të tyre, nuk ka qene letë për ta. Është çështja që ka zgjatur në Komisionin e Venecias më shumë se çdo çështje tjetër. Çështja me thjesht, ka zgjatur më shumë se çdo çështje tjetër. Raportit duhet dilte në mars, u shtyt 3 muaj. Jam bërë 5 draft raporte. Por pavarësisht nga të gjitha, këto 4 pika janë eksaktësisht kështu. Dhe ne do t'u japim që t'u lehtësojmë punën në tuaj dhe të gjithë kolegëve tuaj, sepse kjo ka të bëj me të ardhmen, edhe ka të bëj me krijimin e kulturës së respektimit të kushtetutës nga të gjithë qytetarët shqiptarë. Vetëm ajo do të na japë atë siguri juridike e cila do të garantoj stabilitet, qëndrueshmëri të institucioneve, por edhe progres ekonomik edhe shoqëror. Presidenti ka qenë, është dhe mbetet besnik vetëm i kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe në fund fare, se e di që jeni të lodhur dhe është edhe koha për pak drek, një falenderim të përzemërt të gjithë shqiptarëve që në 2 mars patën besim tek presidenti i Republikës dhe u bashkuan me të para institucionit të presidentit për t'i thënë ndal kapjes së gjykatës kushtetuese. Institucionit më të rëndësishëm që ka jo vetëm ky vend, po që ka dhe mund të ketë çdo vend demokratik në botë. Faleminderit, sepse të premten do të takojmë prapë. Po, nëse insistohet pa tjetër... Kisha një pyetje lidhur edhe me antishpifjen, që është një raport tjetër i rëndësishëm i Komisionit Venecias, nëse... Ani, kim parasysh që antishpifjen ka ndodhë një akti pa precedent. Ajo i rëzuar është tani. A e ka ndodhë një akti pa precedent. Pse ka ndodhë akti pa precedent? Sepse vetë Këshilli i Europës e ka çuar në Venecia. Asë nuk duhet ishte bënë fare në diskutim kjo çështje, edhe besoj se nuk do të doja të hyja më në detaj, sepse ju jeni gazetarë dhe i keni parë, keni lexuar shumë mirë dhe shumë qartë. Ju keni patur gjithmonë të drejtë, ju keni gjithmonë të drejtë. Faleminderit. Faleminderit.